Përshëndetje të ndëruar shikues dhe mirë se po takohemi bashk përmes emisionit Startup. Fillimisht sjellim titujt kryesor që dominuan këtë javë në fushën e ekonomisë. Bugjeti vitit 2023 do të jetë 3.2 miliardë euro. Në mbledhjen e 103 qeverisë Republikës së Kosovës është miratuar pra projekt bugjeti për vitin 2023 dhe sektorve që ju është të dhënë prioritet me bugjetin e vitit 2023 janë shëndetësia, zhvillimi i hershëm i fëmijëve, bujqësia dhe sektori i sigurisë dhe mbrojtjes. Komisioni Parlamentar për Ekonomi ka miratuar projekt ligjin me amandamente për masat e përkoshme të produkteve themelore në rastet e veçanta të destabilizimit në treg. Mbi 60 prodhues vendor dhe 30 blers nga vendet të ndryshme të botës morën pjesë në edicionin e dytë të forumit të sektorit të ushqimit në Prishtinë në organizimin e shoqatës së përpunuesve të pemëve dhe perimeve në Kosovë. Me këtë rast, përfaqësues të USAID-it në Kosovë thanë se që nga edicioni i parë që është mbajtur vitin e kaluar, produktet e Kosovës kanë arritur të zënë vend në 45 tregje botërore. Banka Botërore kundër tërheqjes së mjeteve nga fondi kursimeve pensionale të Kosovës, një veprim i tillë sipas tyre do të arriste edhe më shumë inflacionin që aktualisht është mbi 12%. Edhe Fondi Monetar Ndërkombëtar ka prezantuar perspektiven ekonomike rajonale të FMN-s për Evropë. Thuhet se lufta në Ukrainë ka pas ndikim të madh në ekonominë e vendeve të botës. Ministria e Financave ka njoftuar se shtesat për fëmijë nga tanjetutje mund t'i marrin edhe fëmijët e lindur në vitin 2010. Ministria e Financave, Punës dhe Transfereve bëri të ditur se është hapur aplikimi edhe për fëmijët e lindur nga 1 janari vitit 2010 që të përfitojnë nga këto shtesa. Qeveria e Kosovës në masat për ta luftuar inflacionin ka ndihmuar punonësit e sektorit publik me nga 50 euro për 3 muaj rreth. Nga 100 euro janë darë pensionistëve, studentëve dhe punonjësve të ndërmarjeve publike. Edhe sindikatat e punëtorëve të sektorit privat kanë kërkuar nga qeveria e Kosovës shtesa për punonësit e sektorit privat që të kenë të njëjtin benefit nga shteti. E ne sonte do të ndalemi tek projekt bugjeti për vitin 2023 që u prezantua nga qeveria e Kosovës. Sektore që u përkran më së shumti konsideruan të jenë siguria, shëndetësia, zhvillimi i hershëm i fëmijëve, bujqësia, ministria kulturës e të tjerë. Projekt bugjeti u komentua shumë dhe në mënyra të ndryshme edhe nga bashkëbiseduesit tanë. Ekonomisti Muhammed Sadiku tha se bugjeti vitit 2023 është bugjeti krizës, sepse do tjetë i sfiduar nga zhvillimet e papritura dhe disate pritura. Për Derisa Beg Berisha nga Komisioni për Siguri, thot se për fushën me të rëndësishme është ndarë bugjet pak, si pas ti është dash që të jetë trefish me i lartë në krahasim me këtë bugjet që ka para parë Kryeministri. Edhe për Odën e Mjekëve të Kosovës, bugjeti për vitin 2023 në fushën e shëndetësisë nuk pritet të ofrojë shumë zgjidhje. Po, si pas hartusit e bugjetit, respektivisht si pas draftit e bugjetit për vitin ashëm, bugjeti i Kosovës do tjetë nominalisht 3.2 miliard, që do të thotë në terma reale bugjeti i Kosovës duhet të zbritet spaku për 10% për vitin ashëm. Do thotë nuk kemi të bëjmë me bugjetin mat lartë, kemi të bëjmë me një bugjetit si pritet si rezultat të inflacionit në vitin ashëm që do të shpërcohet, do të gjithë do të marrim me parë. Sa herë që bëjmë diskutimet për buxhetin, shpeshherë harrohen dy raportet e jetë rëndësishme. Raporti në mes të tërheqjes së parasë së gatshme nga qarkullimi, në raport me infuzionin që shkon në për anën tjetër. Ne nuk kemi analiza buxhetore se si do të jetë ky raport në vitin ashëm, cila anë do të jetë më e lartë. Nëse mendojmë se do të bëhen kthesa në kuptimin e investimeve kapitale, këto të gjithë i presim, sepse duhet pranuar se dy vitat e kaluara kanë shkuar në arsytimin se ja, jemi duke bërë korrigjimet e procedurave, jemi duke i eliminuar lëshimet nga qeverisja e kaluar në rregull është, por ne mund të presim 4 vite që të bëhen korrigjimet. Dhe të lejojmë që të paraqitet një gap serioz në investime publike, sepse humbja e garës në investime publike Kosovën do të qojë në një rrugë krejt tjetër fare, do të blokojë zhvillimin ekonomik dhe duhet të them se me 2-3 qerdhe në vit, me hapin në 2-3 qerdhe nuk realizohet politika investimeve publike. Ne duhet të jemi korrekt
sepse Kosova nuk zon të humb hapin e zhvillimit nëse blokon investimet publike, nëse nuk realizohen projeksionet e investimet publike, Kosova vërtet do t'jetë në një situatë shumë të vështirë. Unë e kuptoj se buxheti për vitin nashëm, unë mund të quaj edhe buxheti krizë, sepse kemi të bëjmë me vazhdimin e krizë globale, e cila do të ketë reperkusione, do të transmetohet me kapacitet të plotë në ekonominë e Kosovës, prandaj hartuesi i buxhetit duhet të llogarisë edhe buxheti i vitit tashëm do të jetë i sfiduar nga zhvillimet disa të pritura dhe do të ketë edhe zhvillime të papritura. Prandaj duhet të jemi të kujdesshëm, por sidoqoftë të jetë, për të dhënë efekte buxheti, edhe pse do të jetë i kufizuar vlerësimi është buxheti edhe i vitit tashëm do të jetë i kufizuar, kjo duhet të rregullohet nëpërmes përmirësimit të qeverisjes, në përmes përmirësimit të kompetencës profesionale, në përmes respektimit të prioriteteve sektoriale, në mënyrë që me ma pak fonde të arrin efekte më të mëdha. Dhe ajo që ka rëndësi të madhe për gjithë qytetarët e Kosovës, sa do të komunikojë ky buxhet në situatën sociale në Kosovë. Ne jemi duke parë se Kosova është futur në një varfëri serioze, jemi duke parë se kemi një largim të madh të njerëzve, të punës. Tregu i punës Kosovë është duke u tkurur me të madhe. Dhe nëse vazhdon këtë trend, ne duhet t'i bëjmë komentet tjera rritur me prospektet e rritjes ekonomike për periudhat e ardhme. Prandaj duhet të them, duhet të mendohet shumë mirë që të sigurohet një qetësi së paku sociale, sepse nëse vazhdon këtë trend inflacionit, atëherë vërtet realisht të gjithë do të jemi të dëmtuar. Prandaj, unë kom parë se në buxhet janë paraqitur disa fonde për subvencionim, unë mendoj se është orientim i mirë, por neve na intereson të shohim profilin e këtyre intervenimeve. Sa do të jenë intervenime sociale, sa do të jenë intervenime ekonomike. Dhe ajo që të gjithë presin është se Kosova definitivisht kur ka guxim të shkojë në reformën e politikave sociale. Sepse ne që 15 vite tashëm funksionojmë në bazë të disa skemave sociale të bartura nga e kaluara. Megjithatë Kosova në vitet e fundit ka ndryshuar, prandaj në treg janë paraqitur kërkesa të reja, situata sociale kërkon një ritrajtim të duhur në mënyrë që vërtet Kosova të futet në binar të një zhvillimi më normal. Profesor, u komentua se ju ndërbuxhetet më të mëdha që ndonjëherë s'ka pas në vendin ton, prej 3.2 miliardë euro, dhe u përmendën sektorit e cilët u konsideruan që po ju ofrohet një mbështetje më madhe buxhetore, si që është shëndetësia, arsimi dhe siguria. Po, Kosova do të ketë buxhet nominalisht më të madhin. Po, në terma reale, buxheti i Kosovës do të jetë në një ndikim të madh të rritjes së çmimeve. Prandaj duhet jemi të kujdesshëm sa herë të përmendim fjalën buxheti më i lartë, sa herë të përmendim eventualisht fjalën bumi ekonomik, sepse ekonomia është tetë e komplikuar. Sa i përket orientimit për shpërndarjen e buxhetit, unë dua të them se Kosova me vite të tëra vazhdon të ketë tre probleme kryesore: shëndetësinë, arsimin, energjetikën. Dhe asë njëherë nuk kemi afer që të zgjedhin problemet që mund të futen këto dy të para në problemet të zhvillimit human. Praktika ka të reguar se për të ndryshuar sektorin e shëndetësisë, sidomos të arsimit, duhet bërë investime së paku 20 vjetë më parë. Pra ndaj Kosova dhe të duhet shumë e parë që të orientën të mjente të sigur të dukura në përmërsimin e sistemi të arsimit, sepse nëse sot orientohemi me fondet e duhura, me qeverisit e duhur, me kompetencë qeverisit, atër duhet pritur se arsimi do të promisohet në 20 vitet e ashme. Pra ndej, le të futëm në një trend të një përkushtimi më të qartë për zhvillimin e arsimit dhe të shëndetësis, njërë që të promisohet situata e zhvillimit human në Kosovë, dhe kjo gjithësësi do të reflektohet në përmirësimin e jetës së qytetarëve. Profesor, përmande si shqetësim investimet publike, por ne kemi edhe investimet e huja në vendin tonë. Si e komentani këtë pjesë? Po, pritjet gjithë një kanë qenë të mëdhaja që Kosovë pas
definimit e statusit të saj politik, pasi të bërë shteti pavarur dhe është dërë dhe është gjëja mai me shmushme, do të bëhet jo është për investitor të jashtë. Bili është të në shpeshqe se Kosova do të bëhet destinacionit qartë i investimeve të jashtë. Po jashtë që kjo vërtet nuk pëndodhë, sepse për të bërë jo është për investimet të jashtë duhet përmirësuar disa gjëra të cilat mund të quhen të përmbledhë në një fjalë. Si të bëhet shto, Kosova shtetë ligjor, si të sigurohet stabiliteti legislativ në Kosovë, si të shkurtohen procedurat për zgjedhjen e konteksteve pranësore në mes të investitorëve të brendshëm dhe të jashtëm, si të respektohet kontratat, si të sigurohet zbatimi i kontratave nga këto konteste. Pastaj në Kosovë, Kosova ka një rëngim të të politikë nga aspekti i respektimit të aksionarëve minoritarë. Ne ende kemi probleme që ti respektojnë aksionat minoritar si rezultat i mos batimit të qeverisës korporative e cila duhet të bazohet në principet e OSS. Në mënyrë që Kosova të bëhet jorse për investitor të jashtë. Nuk mjaftojnë vetëm thirret globale, thirret verbale, më falni. Nuk mjaftojnë që në disa konferencët të tregojmë se Kosova ja është bërë një qetësi e madhe politike dhe si të them, zhvillimore, kjo duhet të dëshmohet me funksionimin e shtetit ligjor në mënyrë që investitorët të mos hezitojnë që paratë të tyre të investojnë në Kosovë. Sepse ne duhemi të jemi tërheq edhe për diasporën e Kosovës. Sepse diaspora e Kosovës udhichet nga interesit e njëta si investitorët e tjerë, prandaj të gjithë ata që dëshirojnë të investojnë në Kosovë, dëshirojnë të jenë të sigur, se paratë të tyre do të kenë mbrojtje ligjore, do të funksionoj shteti ligjor, do të kemi qeverisje të drejt, do të luftuat korupcioni, do të sigurohet transparenca e politikave ekonomike dhe e tëra kjo mund të përmblidhet, do të përmirësohet qeverisja me ekonomi. Të gjitha këto bëjnë një ndikim që Kosova vërtet një ditë të bëhet vend të jetë interesant për investitorët e huaj. E dim që sektori privat është ndër gjeneratorët kryesor të punësimit në vendin tonë, përveç kësaj është mbushësi kryesor i arkës së shtetit. Si mendoni që duhet trajtuar në këtë kohë kur inflacioni ka përfshi botën, ka vështërsi në të gjitha segmentet, si mendoni që duhet trajtohet sektori privat? Nëse jo gjatë kësaj periudhe, s'paku gjatë vitit 2023. Po, unë mendova se duhet të avrejmë profilizimin e subvencionave të cilat të tjetën. Ne këto subvencionat gjithësësi duhet të përfshjet sektori privat, sepse Kosova nuk mund të zhvillohet vetëm me buxhet. Kosova zhvillimin e vetë duhet të bazoj në mënyrën kapitaliste të zhvillimit. Mënyrën kapitaliste të zhvillimit të zhvillimi i sektorit privat, sa më tepër fuqizohet sektori privat, Kosova as më tepër do të ketë zhvillimin e vetë, as më tepër do të ketë mundësi që të absorboj fuqin punëtore, por ajo që në këtë moment është shumë e rëndësishme është fuqizimi i sektorit privat, por sidomos fuqizimi i eksportuesve, sepse Kosova vazhdon të përballet me një debalans të madhë për këtarë. Kemi një import vërshus dhe kemi një eksport i cili është i kufizuar dhe diferenca në mes të eksport dhe importit mbulot me parat të gashme, mbulot me parat që vinë nga diaspora, me parat të cila shkojnë direkt në konsum. Në vend se Kosova të bëj përparime në kuptimin që të përafroj eksportin e importit, po jo duke kufizuar importin, sepse Kosova definitivisht ka një në rrugën e liberalizmit tregtar, por duhet të bëj përpjekje që të ngrish eksportin në mënyrë që disi të përafrohemi me import dhe mos lejojmë që Kosova çdo vit jashtë tregut të vetë të qetë rrëth 3 miliardë. Për 10 vite, kjo do në thotë se Kosova jashtë tregut të vetë ka qitë parat e gashme rrëth 30 miliardë. Kjo është një qudi e madhe ekonomike e cila duhet i përngosë të gjithë. Sidomos duhet i përngosë ata që bëjnë politika ekonomike, ata që bëjnë qeverisin Kosovën, ata që shpesherë ne përmenim fjallin se do të kemi bume ekonomik, kur do të kemi. Kemi probleme konkrete të fillojmë nga zgjidhja aty në mënyrë që Kosova një ditë ta përmirësoj fytyrën e vetë ekonomike dhe sociale.
Zotri Berisha u propozua projekt buxheti për vitin 2023 prej 3.2 miliard euro. Si e komentoni ju pjesën që është dedikuar për sigurinë e Kosovës? Siguria e Kosovës tashti edhe siguria në përgjithësi, mas zhvillimet që kanë ndodhur botërore, është tema më e rëndësishme do thotë për gjithë popullin e Kosovës. Unë e di që është parë në buxhet, qeveria po burrat se ka ndohë buxhet mjaftushëm ose më të madhe në i herë. Ky buxhet është i vogël. Besoj që si kur të kishë ndohë 3 fishën ose 5 fishën e kësajna, atëherë i shkon ndoshta një veprim i duhur që i shdosh më bonë për FSK-n, në këtë rast, për policinë, për agjensionin, për inteligencë. Këthehen tash të baza, të ushtari, të polici, të punëtori i shtetë. Në më thonë ata që janë vitë parë. Do të thëtë, nuk i polisë, nuk i ushtarë, nuk i punëtori, do më thonë të agjensionit të inteligencës, që me pagën, që e mërë sëtë mundet me imbajt 2000 me dignitet, ose mundet me kalu një dime, është të qëtë. Do të thëtë, këto nuk duhet më mburë, këj buxhet duhet me ushtu për këto kategori. Për shemë, kër dalim të FSK-ja, kemi një numër të madhë të njerëzve që e lëshojt punë. Në më thotë, janë punë, për këqyrë me dalë dhe punë për një meqenë e makinë. Për shkak të pagës sultë? Për shkak të pagës sultë, fillemisht. Pas ta janë ato mungesat edhe në punë, do thotë, të ushqimet, të veshëmbatit, të armatimit. Komenti i qeverisë ishte që shtuar mbështetja për sektorin e sigurisë dhe të mbrojtjes duke rritur buxhet për blerje të armatimit modern për ushtrinë tonë e duke shtuar 300 pozita të reja për policinë. Komplet buxheti 123 milion euro. Sa mendoni që është rritur në krahasim me vitet e kaluara? Unë mendoj që në këtë situatë që jemi sot e ki një buxhet të madhë për varfërinë e skajshme, e ki rogat nuk e bëri, do më thonë pagat nuk e ngri, inflacioni është i malë, një pagë që e ke marë para 2 viteve, e që ke mund me bërë diçka me to, tani është përgjysmu, do më thonë blera saj, i bjen që kjo nuk është kur farë ngri, edhe kemi problem, me pagën, me mirëqenjen, me veshëmbathjen, me armatimin e me gjitha. Kur të flasim pastaj të armatimit e të kapacitetet, ky buxhet është shumë i vogël. Si do të apresin e ju miratimin e ti në kuvendin e Kosovës? Na, fatkeqësisht, partia në poshtet, që është vetë vendosje, ka numra mjaftushë. Në thonë, nuk jenë bashkëpunus, asë për tema nacionale, asë për tema të FSK-s, asë të policis, asë një. Në thonë, këta ju duke vete që janë vetë mjaftushë me podin vetë, mirë po, nuk kanë avansu, asë nuk kanë shtu, asë nuk kanë bo, kur zhjo, se i përket këtyre kategorit. Në thonë, është shumë e ta. Nuk është si shumë e mjaftushme, asë për rritjen e numrit e policisës që është komentuar, por asë për blerjen e armatimit modern, si që është komentuar. Armatimi modern, kur flasim për armatimi, këtu e në hajgara, këtu e shumë. Në thonë, mune dikush me marë, si është në ishtimi budgetit, apo kush i nje këtu situata, në thonë, kur folsh për sigurin e vendit. 123 milion. Këto dhe më tonë nuk bojnë asë për mirëqenin, asë për të veshëmbathja, e të këpucët, e të qizmet, e jo bojnë të armatimi modern. Armatimi modern për gjona shumë kështushme. Këtu qeveria është dashtë edhe që këtë fundi për siguri. Edhe kësaj radhe, me njëherë me u derdhe ato qenë bledhë për me këshurë me rritë mirëqenin, asë për të armatimi. Edhe duhet me do më buxhet prapë, shtetë. Zoti Sejdiu, si e vlerësoni ju buxhetin e ndarë për shëndetësinë e bandit tonë në kuadrë të projekt buxhetit për vitin 2023? Po, shëqëri, ne si onë ke marë këtë dratë buxhet të këti vitë dhe kemë krahësuar me vitin e kalumë, në mund vitin 2022, dhe normalin fokusin tonë dhe fokusin vetëm që ka qenë të ne, ka qenë se për këtë resurseve njerëzore, qështja punësimit të mjekve dhe qështja ngritjeve të kapacitetet e resurseve njerëzore, në mund shkollimin e mjekve, dhe duke krahësuar të nuk kemë po një ndryshim se për këtë tonë, ne kemë krahësuar të shifrat
e numrave të aprovuar për institucione, këtë rast që u kënë nivele sekundare, ato të komunale nuk i kemë analizuar, dhe kemë po që ka një rritje prej 100, në numre i aprovuar në këtë drejtim, dhe kër i kemë hullumtu aty, një kemë po që ai 100 është tek administrata e ÇKUK-s. Nuk është te stafi shëndetësor? Po, ku kështu shkruan, sepse po të ishte te stafi shëndetësor, dhe të ishte te numri aprovuar tek institucione, po jo te administrata e ÇKUK-s. A është do një gabim aty, apo jo, apo është lanaj numër tek administrata dhe të punësuar mjek, ato nuk e di. Dhe nëse shojmë se numri është një i të punësuarve, atëre e vetëm janë njërë për punësimin, si në nivel sekundar, ashtë në nivel terciar, është vetëm zavesimi e atyre të cilë dalin pension, nëse ashtu figuran, përmën është i barabar. Dhe kem prit po ashtu, do të që në këto nivele, nivele sekundar, nivele terciar, ta shë sa vite ne kem po presion që të ndahën mjetët për edukimin e mjekve, dhe më trajnimin post, apo profilizimin e mjekve, që nuk është përgjësi, asë miqësitisë, asë odave, ne bojmë edukimin e vazhdojshme, po jo subspecializime, jo profilizime. Dhe tashë sa vite, shëse ku ka jetë, të që imbullon dy nivellet, janë ankuar se Ministria Financën nuk po në lejo, nuk në ka dhamë. Dhe këtë vetë ne kemë po të thotë që nuk ka një gjëtë tilë, e kemë krasua në mana shërbime që vitin e kalium ka po dhëmë këtë vetë, kanë qalë dikon rrëth 10 milion, për vitin 2023 janë 9 milion. Ka zbritjen këto? Do thot nuk e kontestoj pëse ka pas zbritjen, nështë s'ka pas nevoja, por gjithësësi nuk kam pa, do thot një bugjeti cili është do për këtë drejtim, ku krahas asaj që është para pa blerën e aparaturave, hapjen e njësive të reja, nuk është për cilë me trajnimin e stafet apo profilizimin e tyne, subspecializimin e tyne, për të përdorën këto aparatura të reja, apo për gjitha ankesat që e mbo, që po shkojnë shumë të holla jashtë venet për procedurat që do duhet të bëhen në Kosovë. Aty, në nivel qëndror, kem prit që Ministria Shëndetësisë në vijnë bugjetore tek specializantët të ketë një shumë më të madhe, në gjeshë më të madhe, që vitin e fundit këta specializantë, si dhe mos të profileve të cilat nuk mund të kryen këtë qëta procedurat në Kosovë, të dërgohen jashtë. 6 muaj, 1 vit, ashtu si është para pa me kurikulat e shumë profileve, dhe aty nuk kem pa një bugjet të tijë. Por kem pa, do të thotë, për shambull, shumë mirë që është bërë rritja e njësive të inspektoratit, dhe është mirë, por kem pa dhe rritjen për shambull të kë personeli i burgjeve. Që është? Nuk është atë arsyshme, dhe mëndë që është gabim, të mos rritën kapacitetet tek institucionet dhe tek burgjet që shumica e shërbimeve në vërtet mirë në institucionet, nuk mirë në burgjet përveç ato primarë dhe më në themelore. Kështu që më përgjësi dhe të tëse për këtë resurseve njërzore, kemë pritë ma shumë. Diçka që është domosdoshme të forcohet në kuadër të qendrës klinike universitare të Kosovës. Dëgjoni, ne edhe ish-ministri ka deklaruar se do mund ne vuajmë për shkak mos profesionalizmit, po hajde të ngresim nivelin e këtij profesionalizmi e ekspertizave, dhe në gjë atij nuk kam pa. Spoku në këto tabela buxhetore që janë botuar, ne jemi interesuar edhe në ŠSKUK, për kundër që është të kohë ka e mba një distancë prej odave, nësë është para po një bugjet e tilë për ngritin e kapacitet të resurseve njërzore, dhe nuk kam pas ata një që tilë. Po për banat esenciale, është diskutuar që është dikun rrët 60 milion euro nëse nuk gabaj në këte aspekt. Si e vlerësoni ju këtë pjesë? Unë digjoni, 60 milion euro nuk është shumë e vogël, është shumë që po të menagjohet mirë, do tjetëm afërët mjaftushmës, se me siguri kërkesat janë shumë atë mojë, sepse shërbimet e reja që janë ka një kosër shumë të nojë, kardiokirurgia, kirurgia invazive, ortopedia, oftalmologia, janë shërbimet të cilat kanë kosët të ngritur, dhe se sa të të mbulojt me te, nuk di, është pikpytje, nuk di nëse qëfar shërbimesh, apo qëfar materiale që në kërkuar,
sepse këto 60 milion nuk janë vetëm për barna, janë për materiale krejt. Dhe tash me ngritjen e çmimeve mund të paraqitem probleme. Por esenciale është domethënë se sa janë bërë strukturat e menaxhimit të këtyre barnave. Shumë mirë kem pa një çështje që na ka dhënë shpresë, është janë afër 10 milionë më duket ishtën për sistemin informimit shëndetësor, por sa do të zota e nuk implementimin saj është pikpytin e varët pej askujt po është proces, por dere sa ajo të përfundoj menagjimin nëse bëhet si që bërë deri me tash s'po këto 4 vite që kem monitoru ne këto 60 milion mund edhe të jenë shumë. Zoti Sediu, me prezentimin e projekt të bugjetit nga ana e qeverisë u komentua që janë vlerësuar disa nga sektorit që konsiderohen më të rëndësishëm duke ndarë bugjet më të lartë për to, si që është këtë ras shëndetësia, ishte bujtësia, siguria e kështu me ratë. 296 milion euro për sektorin e shëndetësisë. A mendoni që pak a shumë do të ndihmoj në fushën e shëndetësisë këtë bugjet? Po, e gjithë këtë buxhet si shifër, unë mendoj se është kushtet që kemi ne, mund të lëvizën të shta. Ma mirë të them të stabilizohet. Nuk besoj se është një buxhet e cili do të arri të lëvizë në drejtim do më të ngritjes e ndjeshme. Stabilizim po me kushtet që ato të menagjohen në bazë të prioriteteve të cilat ka nevojë Ministria Shëndetësisë në vërtet sektori shëndetësisë dhe vetëm një menaxhim si duhet me prioritete mund të arrijet një stabilizim. Për ndryshe edhe ai buxhet të 260 milionëve nëse nuk ka të qarta programet të cilat dinë se ku po shkojnë dhe çka do dalin prej aty në investimeve, atëherë është e kotë. Domthonë nuk mund të fajsohet as ministri, as qeveria, as ministria e shëndetësisë, po drejt për drejt fare mund të shkojmë tek menaxherat institucione nëse nuk e kam planifikuar mirë, sepse ne vojmë prej planifikimit dhe implementimit. Buxheti për Ministrinë e Kulturës së Rinisë dhe Sportit parashihet të jetë rreth 20 milion euro më i lartë se vitin e kaluar. Ministri Hajrulla Çeku përmendi investimet kapitale që prioritet ka kjo ministri me buxhetin e vitit 2023. Jemi në fazën e procedurës parlamentare për projektizjen e buxhetit për vitin 2023, sa po e miratuam në qeverinë e Kosovës, për natyrisht kjo duhet bëhet ligj në parlamentin e Kosovës, për propozimi tashmë që ka shku nga qeveria në kuvend, për Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, parashëh një rritje substanciale të buxhetit, dhe kjo është vetëm një rikonfirmim i prioritetit që kjo qeveria jep edhe artit, edhe sportit, edhe të rinjve tanë në përgjithësi. Unë besoj që është element inkurajues dhe kjo na jep shumë më shumë resurse për të nxit të rinjt tanë, për ta shpreh sa më mirë kreativitetin e tyre, edhe në art, edhe në sport, dhe për të zhvillu potencialet e ty në tutje, sepse na e dim që tri tanë artist dhe tri tanë sportist janë përfaqësuesit më të mirë të shtetit në nivelin ndërkombëtar. Dhe natyrisht në kuadër të disa reformave që i kemi nisë në ministri, qoftë në sport, qoftë në art, qoftë në trashëgimi kulturore dhe në rini, ky buxhet na mundëson që këto reforma ti konkretizojmë dhe të kemi sa më shumë mbështetje për të rinjt tanë që merren me art edhe me sport. Buxheti vitit ardhshëm do të ketë një lloj balanci mes subvencioneve ose skemave të mbështetjes përmes granteve për kulturën, për rinin edhe për sportin dhe investimeve kapitale, të cilat janë prapë shumë të rëndësishme për të siguru kushte adekuate të rinjve tanë, sportistëve tanë dhe artistëve tanë për të zhvillu veprimtarinë e tyre. Do më thëmë po flasim për një buxhet që në subvencione është rreth 15 milion për vitin e ardhshëm, ndërsa në kapitale kemi rreth 32 milion euro investime,
gjatë vitit, ju e dini që buxheti është një dokument dinamik, gjithmonë ka rishikime dhe devize brenda linjave, por orientimisht këto janë dy sferat kryesore të buxhetit, pra janë subvencionet, që është mbështetja direkte financiare dhe investimet kapitale, të cilat bashkarisht e përbëjnë pjesën më të madhe të buxhetit vitor. 30 milion euro, apo ishin më shumë se 30 milion euro për investimet kapitale. Sa? Mund të dim do njërën nga to, që do tjetë prioriteti numër një ministris për 2023? Tash, lista e investimeve kapitale është e gjatë, unë do shta për i marrë vetëm disa ilustrime, po, disa ma transishme, disa treja, disa që janë vetëm vazhdimësi e projekteve cilat kanë qenë duke u zhvillu. Besoj që në konsolidimin e infrastrukturës sportive, prioriteti ju në vitin e arshëm do tjetë futboli dhe kemi nevoj për t'i dinamizu dhe për t'i përfundu disa projekte transishme. Dhe këtu para se gjithashe kanë fjallin për stadiumet e qyteteve, Gjilanin, Mitrovicën, sepse janë ndalë në gjysën punimet, ndërsa në Pej dhe në Ferizaj, ku nuk ka fare stadium në Ferizaj, do të realizojmë studimet fizibilitetit për të vazhdu pastaj me hartimin e projektit për stadiumet e reja. Në Ferizaj do tjetë stadium i ri, ndërsa në Pej do tjetë renovim total i stadiumit ekzistues të qytetit. Një nga fokuset tona vitin e arshëm do t'jenë tre proceset transishme. Njëra ka fillu, e kemi shpallë konkursin ndërkombëtar për Teatrin e Operës dhe Baletit të Kosovës. Projektin për shpesu do t'a kemi vitin e arshëm për t'kallu me njëherë në fazën e ndërtimit. Shumë shpejt do t'a shpallin edhe konkursin ndërkombëtar për master planin për kompleksin Memorial Ademia Shari në Prekaz, prap, një nga projektet më transishme, jo vetëm kësaj ministrie, po të kësaj qeverie dhe këti shteti. Edhe aty, shpresojm shumë që vitin e arshëm do ta kemi master planin për të vazhdu pastaj me ndërhyrjet, me projektin me realizimin e punimeve. Dhe e treta, në fillim vitit arshëm, e shpallim konkursin ndërkombëtar për dizajn prap për Muzeun e Artit Bashkëkohor. Është institucion i ri i Kosovës, do të themelohet së shpejti dhe do ta ketë edhe ndërtesën e vetë. Në sport, natyrisht kemi edhe shumë investimet të tjera, në sportet të tjera, si në basketbol, në atletik, në not, në qendrat të tjera transishme të infrastrukturës. Kur flasim për ndërhyrjet, për investimet kapitale, duhet përmend që një nga prioritetet e kësaj ministrie, edhe vitin e kaluar edhe si vjet, po edhe në vitet e ardhshme, do tjetë trashëgimia kulturore. Pra restaurimet e monumenteve, por më fokus të veçan në ndërhyrjet emergjente, në ato objekte që janë të rrezikuara dhe në duhet të veprojmë shpejt për të bërë ndërhyrje aty, dhe fundit, por jo për ngarancia, janë qendrat rinore, janë qendrat multifunksionale, cilat do të jenë pjesë e investimeve tona për vitin e ardhshëm. Zoti Ministre, përmendem që në ombrellën tua janë shumë departamente që janë transishme për shtetin, rinin, trashëgimin, kulturën e përgjithësi. Flasim për rinin, kjo ministri ndihmon shumë rinin e Kosovës në subvencionimin e projekteve, në themelimin e start-up bizneseve. Si do tjetë fokusit të krinia dhe të kë libre, se mi kështu se të këbëtuesit e libre? Fillimisht, duhet që informoj që në ditët në vim, koncept dokumenti për rinin do tjetë në fazën e konsultimeve publike, pas ta e shkon në qeveri, miratohet dhe nisim hartimin e ligjit të ri për rinin dhe të strategjisë shtetërore për rinin. Në reforma në fushën e rinis ka qene domosdoshme, sepse në besim që me embajt rinin vetëm si departament i një ministrie, nuk mund të arrim ndikimin e dëshiruar për fuqizimin dhe për zhvillimin e rinis. Pra në reforma janë synon zhvillimin e një kornize të re institucionale, ku të gjithë janë aty, të gjitha ministrit, komunat dhe institucionet e shtetit, për të siguru që e kemi një politik shtetnore të integrume për zhvillimin e rinis, dhe në vitin e arshëm në kalim në këtë form të re të organizimit institucional, që unë besoj shumë dhëtë ngritet nivel të qeveris, pra të kryeministrit, jo vetëm në nivel të një ministrie. Së dyti, skema tona të mbështetjes janë gjithmonë aty, më thamë për mes granteve, po i përmend vetëm disa, sepse shpesh në e bëjmë këtë diferencim që nuk qëndrën,
themi rinia, kultura dhe sporti, por rinia është edhe në sport. Rinia është edhe në kulturë, sepse shumica atyne që merren me artë e sport janë të ri. Dhe në mënyrë që shmerëm me të rritë është edhe përmes të në departamenteve të tjera. Për shumë ka skema të regullta të granteve për projekte rinore, kulturore, sportive. Tash kemi njësë dhe skema të reja, për shumë kemi skemën e bursave. Gjdo vit, duke fillu nga kjo vit, edhe pa undalas njëherë, ne do të ndajmë 30 bursa për studime në Kosovë dhe jashtë. BA, master dhe doktorat, në drejtime deficitare në art, trashëgimi dhe në sport. Pra, 10 art, 10 trashëgimi, 10 sport, bursa për 3 tanë, që ata me studiu jashtë, dhe me ardhë me u aftësu, edhe me qenë pjesë e institucioneve dhe organizatave të tjera, pa kjo është një nga forma që është ne e stimulim rinjën tonë. Pastaj kemi skemën e blerjes e veprave të artit, direkt nga artistët tanë vendorë dhe nga përfituesit e parë, mbi 10 tashmë. Shumica janë 3 edhe aty. Pastaj kemi skemën e mbështetjes për e rekuperimin e lëndimeve në të performuesve në artët sportistëve. Kemi edhe skemat e tjera të mbështetjes, pra po provojmë me qenë sa më të targetum në thirrjet tona, në mënyrë që dhe rezultati dhe impakti të jetë i dëshirueshëm, por besojmë shumë dhe me këtë po e përmbylli pjesën e rinis, që një politikë kombëtare për rinin, një institucion nivel shtetënor për rinin dhe një fond shtetënor për rinin që menaxhohet nga kjo strukturë e re, do të jetë mënyra më e mirë, më efektive për ta zhvilluar rinin, jo që duam ta heqim përgjegjësi nga kjo ministri, por në gjithmonë themi se rinia është pjesa më e madhe e demografisë tonë dhe potenciali më i madh zhvillimor i këtij vendi. Prandaj edhe trajtimin duhet t'ja bëjmë në raport me rëndësinë që ka. Zoti Ministër përmendet në fillim bisedës që është një rritje substanciale për Ministrinë e Kulturës, është diku rreth 20 milion euro, nëse nuk gaboj me vitin e kaluar, por jam kurioze të di, ishte kjo, natyrisht mjetet, buxhetet e tilla, kur nuk janë të mjaftueshme për nevojat e secilit institucion, por në këtë rast, mendoni që është bërë një përkrahje e mirë në situatën në bazë të buxhetit dhe rrethanave në të cilat jemi pikrisht për këtë institucion? Unë besoj që nevojat janë edhe më të mëdha. Pikrisht. Por duhet ta pranojmë një gjë, buxheti vjetor jo gjithmonë mbrin me u realizu në mënyrën më të mirë të mundshme, sepse ne kemi pasur si vjet ngjecje në realizimin e buxhetit, pra në shpenzim. Një nga arsyet kryesore që ka ndikuar në këtë ka qenë për shembull rritja e çmimit të materialit ndërtimor. Dhe për shumë operatorë që kanë pas kontrata për investime kapitale, ka qenë pengesë dhe i kanë dalë punimet. Ne tashmë e kemi në procedurë parlamentare ligjin për punë publike, që e bën një lloj kompenzimi të inflacionit për këta operatorë në mënyrë që ata të rinisin punë. Pra nga njëherë edhe kur e planifikon, dalin gjërat për parashikueshme rrugës dhe nuk mund të realizohet. Mirë po, krahasuar edhe me ministrit e tjere, po krahasuar edhe me vitet paraprake, se çfarë rëndësi është dhëmë kulturës e sportit, unë besoj që jemi duke ecë mirë, por edhe duhet të dëshmohemi të aftë për ta shpenzu këtë buxhet dhe për ta bindë edhe ministrin e financave në funditës që mund të na japë edhe më shumë, sepse ne mund të shpenzojmë dhe kemi kapacitete për të shpenzu. Një dimenzion shumë i rëndësishëm i punës tonë, ju e dini, janë institucionet e varësisë, të kulturës dhe trashëgimisë kulturore, nga teatri kombëtar, te filharmonia, te baleti, instituti arkeologjik, instituti mbrojtjes e monumenteve dhe të tjera, qendra kinematografike e Kosovës. Për të gjitha këto institucione ka buxhet të rritur, sepse ka aktivitet të rritur, dhe ne kemi kërkuar që edhe të mos kufizohen me këto shuma. Ta zëmë për ilustrim, Filharmonia e Kosovës, vitin 2022 e ka nisë me buxhet rreth 350.000 euro. Ka që ka pas në buxhetin që është miratu vitin e kalum për se vjetë. Tash Filharmonia po e mbyll vitin me 700.000 euro shpenzime. Mbi 700.000. Edhe kemi bërë shikime, kur kemi pa që ka punë, në gjithmonë jemi të gatshëm për të arritë buxhetin. Do më thënë, ka dy fishu buxhetin, sepse ka të regu performansë, ka të regu rezultat edhe sukses. Njëtë është me filmin, që KK-ja ka buxhet të rritën tashmë, jemi të tentu me shku në 2 milion, vitet arshme edhe ma shumë, buxhet vjetor për filmin. Pra,
po i mbështesim gjithë ata që punojnë mirë, asnjëherë nuk po themi që s'ka buxhet, po kërkojmë sa më shumë punë që të ne të mobilizojmë sa më shumë fonde, dhe jemi në fazën kur kemi nevojë që këtë ministri të mos e mendojmë vetëm si një ministri e subvencioneve, sepse dhe vetë fjala subvencion e ka një lloj kuptimi të një lloj mirëmbajtjes së gjendjes ekzistuese, sa mos më bëjmë më keq. Ne besojmë që sporti, kultura, trashëgimia janë potenciale zhvillimore, kontribuojnë në ekonomi, në punësim, në imazh ndërkombëtar të shtetit, në mirëqenje sociale, në shëndet, sporti e këto tjera. Manifestën e mbyllëm të ditën e fundit, kishim mbi 800.000 vizita në 25 lokacione, shumë vizitor nga jashtë. Shumë shpejt do ta bëjmë edhe raportin e ndikimit ekonomik të manifestës. Aty do të dalin edhe shifrat konkrete se sa para i ka sjell manifesta, pra arti Kosovës tonë. Njëtësh me trashëgimin, po i themelojmë njësit menaxhuese për Kalanën e Prizrenit, për lokalitetin arkeologjik Tulpianas dhe të tjerat, në mënyrë që këto lokalitete të tërheqin sa më shumë turist, sa më shumë të hyra, dhe kultura, arti dhe sporti në vend se të shihen si barë për buxhetin, që jenë kontribus për buxhetin edhe të ndikojnë në krijimin e vendeve të reja të punës dhe në rritjen ekonomike të vendit tonë. Me këtë logjik, pastaj sa më shumë që investon në kulturë, në sport, aq më shumë kthen. Drejtori Asociacionit Komunave të Kosovës, Sazan Ibrahimi, tha se buxheti për komuna është më i ulët për 30 milion euro. Shqetësim për këtë asociacion është tërheqja nga programi legjislativ i projekt ligjit për financat e pushtetit lokal. Sipas zotit Ibrahimi, kjo është një ndër ligjet kryesore për financim të pushtetit lokal. E Agim Shahini nga Alianca Kosovare Biznesit tha se qeveria nuk ka bashkëpunim me sektorin privat. Asociacioni i Komunave të Kosovës i ka marrë dokumentacionin për katës dhe e ka analizuar sa i përket projekt buxhetit për vitin 2023 dhe rezulton që buxheti për ndarë për komuna në krahasim me buxhetin total të Republikës Kosovës do të jetë 20.5%. Tash nëse morëm dhe krahasojmë ndër vite, buxheti i ndarë për komunat e Republikës Kosovës në vitin 2020 në përqindje ka qenë 21.7%, në vitin 2021 ka qenë 22.1% e buxhetit total të Republikës Kosovës, pastaj ka rënë në këtë vit, në vitin 2022 në përqindje 19.6% dhe tash e kemi 20.5%. Nëse marrim dhe krahasojmë me vitin 2021 dhe 2020, buxheti i ndarë për vitin 2023 për komuna do të jetë më i ulët. Dhe nëse marrim e krahasojmë me vitin 2021 për shembull, kemi diferencë rreth 1.6%. E nëse e konvertojmë të në vlerë monetare, do t'jenë mbi 36 milion euro. Tani, nëse e marëm dhe llogarisim edhe normën e inflacionit, e cila po flitet që është rreth 20%, atëherë vlerës e cila është 660 milion e dedikuar për vitin e arshëm, për komunat e Kosovës, dhe nëse llogarisim edhe normën e inflacionit, i bije që komunat e Republikës Kosovës vitin e arshëm do të marrin si vlerë monetare, duke përshirë dhe normën e inflacionit, do shta më pak se vitin 2022, e mos ta krahasojmë fare me vitin 2021 dhe vitin 2020. Për këtë arsye, Asociacioni Komunat Kosovës gjithnjë ka kërkuar dhe ende kërkon që ligji për financat e pushtetit lokal të miratohet sa më shpejt që është e mundur. Më datë 24 shtator të këti viti, kryetarët e komunave patën një takim të përbashkët me kryeministrin Kurti, ku në takim ishte prezent edhe ministri Hekuran Murati, dhe u diskutuan për çështjet të cilat kanë të bëjnë me problemet në nivelin lokal. Një ndër çështjet kryesore të cilat kryetarët e komunave dhe në këtë rast kryetari i asociacionit zotri Agim Aliu e kanë ngritur si shqetësim të gjithë kryetarëve dhe të gjitha komunave është çështja e grantit të katërt. Granti i katërt është i akomoduar në kuadër të projekt ligjit për financa lokale. Dhe për çudi, pas takimit, i cili është një takim shumë miqësor, me 24 shtator, takim me të cilën edhe Asociacioni i Komunave të Kosovës mendoi se do të kemi kthim sa i përket ndërtimit të mirëbesimit, relacioneve dhe bashkëpunimit,
Mi po s'ka ndodhi, ndodhi që në 30 shtator, 6 dit pas takimit me cilin e ka pasur me kryetar të komunave, Qeveria Republikës Kosovës doli me një vendim ku në atë vendim një ndër. Pikat është tërheqja nga programi legislativ për vitin 2022 e projekt ligjet për financat e pushtetit lokal. Dhe kjo është shkaktoi habitin, sepse një ndër shqetësimet kryesore të takimit me kryeministrin Kurti ishte që sa më shpejt aprovohet ky projekt ligj, në mënyrë që komuna të përfitojë nga granti 4, mirë po për çuditën tonë, ky projekt ligj pastaj u tërhes nga strategjia legislative. A ju dhanë ndonjë sqarim lidhur me këtë? Pse ndodhi kjo pikrisht pas një takimi që, siç po thuani edhe ju, ka qenë shumë bashkëpunues dhe shumë i mirë? Po, pa asnjë skenë. Do të thonë vetëm e kemi marrë lajmin se me 30 shtator Qeveria Republikës Kosovës ka marrë një vendim të tillë ku e tërhes nga strategjia legislative një ndër ligjet kryesore për financimin e pushtetit lokal. Pse po e them kryesore? Nëse ky projekt ligj miratohet nga qeveria dhe pastaj bartet në parlament për miratim, komunat do të mund të përfitojnë, do të përfitonin më shumë se 100 milion euro. Dhe këto 100 milion euro nuk do të shfrytëzoheshin nga niveli qendror dhe pastaj të barteshin në nivelin lokal, mirë po ato mjete financiare do të jepshin komunave në mënyrë të drejtë për drejtë në bazë të numrit të popullatës dhe në bazë të sipërfaqes së komunave. Këto janë dy kriteret kryesore, të cilat janë të përfshira në projekt ligjin e tanishëm, i cili është finalizuar dhe për habin tonë nuk e dim se pse nuk bartet në qeveri për miratim. Ky projekt ligj është finalizuar vitin e kaluar. Grupi punues i cili ka punuar në hartimin e këtij projekt ligji e ka dhënë dritën e zel për që të procedohet më tutje, mirë po për çudin tonë ende nuk ka asnjë skenë se përse ky projekt ligj rën në zyret e ministrit të financave dhe nuk procedohet më tutje. Dhe për habin tonë, edhe nga programi legislativ 2022 është tërhequr. Dhe nëse e marrim dhe analizojmë buxhetin për vitin e ardhshëm, shihet se ky projekt ligj në atë kuptimin nuk është parapar nga aspekti financiar tjetë në strategjinë legislative, sepse ka implikime buxhetore. Dhe neve po shpresojmë që ky projekt ligj duhet tjetë në strategjinë legislative të vitit të ardhshëm në mënyrë që të miratohet. Nëse granti 4 miratohet nga niveli qendror, dhe ky është zotim, sepse unë nuk e kam ditur se në programin e partisë vetë mendoj se ka qenë zotim që ky granti 4 të miratohet nga Qeveria e Republikës Kosovës, atëherë Ministritë e Linjës nuk do të kenë mundësi që të japin mjetet financiare disa komunave e disa komunave jo. Do të thonë, në vlerësimin e kryetarëve të komunave, ata mendojnë që tani për tani, shumica e projekteve kapitale nga niveli qendror po shkojnë në baza partijake dhe në duke shfrytzuar kriterin edhe etnik. Për këtë arsye kryetarët e komunave edhe më herët, po dhe tani kërkojnë që ta kemi grantin e 4, ku në mënyrë të drejtë për drejtë gjitha komunat do të jenë përfituese. Shuma e këtij granti nuk është 1 milion 2 milion, po e tejkalon edhe shumën e 100 milionshit. Në paramendjen se çfarë stimulimi do të ishte nëse i jep komunave edhe 100 milion euro. Do të thonë nëse llogarisim se vitin e këtë vit i kemi pas 560 milion euro dhe i shton edhe 100 milion euro për investime kapitale, atë kjo do të jetë do të ishte shumë e mirë se ardhën nga komunat e Republikës së Kosovës. Në realitet neve e kemi marrë dhe e kemi analizuar edhe kornizën afat mes me shpenzimeve 2023-2025, kur në Komisionin e Granteve ka qenë zotri Sokol Haliti, dhe kemi analizuar dhe kemi bazuar në bazë të deklaratave mediale të kryeministrit sa i përket projekcioneve buxhetore për komunat. Aty i kemi formulat, në thonë formula për grantin e përgjithshëm, për grantin e shëndetësisë, grantin e arsimit, granti për kryeqytetin e Republikës Kosovës, e kemi grantin për komunën e Obilicit i cili sfiduhet për shkak të ambientit ku qytetarët e komunës Obilicit jetojnë. Mirë po, ka aspekti investimeve kapitale, komunat nga të hyrat vetanake do të kontribuojnë në buxhetin për komuna rreth 97 milion. Aq janë kapacitetet, aq janë projekcionet e parapara në kornizën afat mes me shpenzimeve 2023-2025. Neve shpresojmë, duke u bazuar, neve kemi qenë shumë optimist, që përqindja e mjeteve financiare të cilat do t'i dedikohen komunave do të shkojë duke u ngritur, sepse edhe buxheti i Republikës Kosovës është duke u rritur. Mirë po, çka po ndonë, dhe më thonë në përsindja, në krasim e 2021 dhe 2020, nuk është ajo që neve kemi pritur.
Do thonë po shpresojmë dhe duam besojmë që në të ardhmen projekt ligje për financa lokale të miratohet sa më shpejt që është e mundur në mënyrë që granti 4 i cili është i akomoduar në këtë projekt ligje të kalohet, të shkojë më të tje në mënyrë që komunat në mënyrë të trajtohen në mënyrë të barabart nga aspekti financiar, limiteve financiare të cilat vijnë nga niveli qendror. Zoti Ibrahimi, kur keni pas takimin me kryeministrin në gjithë kryesuesit e komunave dhe ju nga asociacioni, a është diskutuar së paku në pikat të shkurtra çështja e projekt buxhetit për nivelet komunale për vitin 2023? Po, në atë takim vetëm është informuar, janë informuar kryetarët e komunave nga ministri i financave që buxheti për komunat do të jetë kaq. Ka pas reagim. Nuk me ndonjë arsye pse është zvogëluar në krahasim me vitin e kaluar? Jo, se vetëm shuma është, domethënë vetëm shuma është treguar, po jo edhe përqindja. Pastaj ka pas reagim nga kryetari i komunës Prizrenit, zotri Shaqir Totaj, e cili ka dhënë një deklaratë saj për këtë saj shume dhe si kemi ardhur te kjo shumë, po kryesoria çka është kërkuar nga kryetarët e komunave ka qenë granti i katërt. Dhe bashkëpunimi më i sinqert me nivelin qendror dhe ky bashkëpunim u përkthy në atë që u tërhesh nga programi legislativ, do të thonë kështë një pak jo të nevojshëm, sepse në atë takim është diskutuar, është kërkuar një zëri nga kryetarët e komunave, kryetari i asociacionit komunat Kosovës, zotëri Agim Aliu, e ka parasitur kërkesën e komunave në raport me nivelin qendror dhe aty ka qenë ministri i financave, ai po të ishte pak i sinqert, para kryetarëve dhe të regonti që e kemi në mend që këtë projekt ligj të tërhesim nga programi legislativ e jo mos t'i lej kryetarët e komunave ashtu të pa informuar dhe me një vendim me 37 orë vetëm të sjell këtë informuat që ky projekt ligj është tërhesh nga programi legislativ. Neve duam të besojmë që vitin e ashëm ky projekt ligj të jetë në agjendën legislative, jo vetëm të jetë në agjendën legislative, por edhe të miratohet nga qeveria e Republikës së Kosovës, sepse komunat vetëm në këtë rast do të kenë një trajtim të barabartë. Qeveria e Kosovës i mungon një strategji e mirë fillt që e ndihmon sektorin privat, sidomos për të dalë nga kjo kriza globale dhe një krize e mbrëmshme. Dhe kjo do duhej që krahas sektorve tjerë, shëndetësor, arsimor dhe aty në skema sociale të parashihet edhe një buxhet për të ndihmuar ekonominë vendore, prodhimtarinë vendore, biznesin të cilin janë taksapaguesit më të mëdhej në Kosovë. Sepse gjitha këto janë të parashikuara të mbledhen nga taksat. Nga taksat e taksapaguesve dhe konsumatorëve dhe bizneseve të Kosovës. Qeveria aktuale nuk është duke bashkëpunuar me sektorin privat, sidomos përmes këshillit kombëtar për zhvillim ekonomik, këshillave ekonomiko-social, këshillave të tjera ku ballafaqohen oferta dhe kërkesa e sektorit privat karsh institucioneve të shtetit, buxheti i vendit dhe mjetet në buxhet, ato nuk janë për të ruajtur, por për të shpenzuar. Ky vit mbetet për të dëshiruar, sepse rramja ekonomike që ka e përpsojnë anë këtë vit, është një nga rramja më madhe në historinë e Kosovës, nga mbi 10, sa ishte në 2021, rrëth 3% në vitin 2022. Dhe pikrisht është kjo mos shpenzim i paras publike, mos realizim i projekteve kapitale dhe mos investim në sektorin privat. Nëse eventualisht do të vazhdoj situata si që është tani, si e shihni ju gjendjen e sektorit privat në vitin e ardhshëm? Sektori privat është një nga sektorët më të rëndësishëm dhe shtylla e vetmja e zhvillimit ekonomik të vendit, gjithmonë partneritet me institucionet shtetënore, me projektet që duhet realizohen. Mendoj se qeveria duhet hap punë, duhet hap tendera, duhet realizon tendera për infrastrukturë dhe sektorët e tjerë në mënyrë që të vjen qarkullimi paras. Vlera e 3.2 miliard euro, e cila është një vlerë madhe, por këtu duhet të mendohet se kjo është si rezultat i rritjes së çmimeve të vazhdueshme
dhe varfri e qytetarit dhe konsumatorit. Edhe bizneset tashmë duhen të kenë më shumë mjete qarkulluse dhe këto mjete qarkulluse i marrin nga bankat, bankat e kanë rrit interesin dhe kjo e bën që edhe më tutje të varfruhet shporta konsumuese si generatori kryesor i zhvillimit ekonomik. Pa konsum nuk ka zhvillim. 23% të qytetarëve sipas Bankës Botënore tashmë jetojnë më pak se 2 euro brenda 24 orëve. Kjo tregon se varfria po rritet. Karshi edhe shumë skema sociale që qeveria ka harxhuar këtë vit me qindra mjerë, por ato nuk po vrehen. Prandaj duhet shiku alternativa tjera për ta mbështetur rritjen e konsumit. Dhe rritja konsumit ka shumë të vjen edhe nga tërheqja e trustit pensional, i cili janë mjete të qytetarëve e që humbën tashmë mbi 160 milion euro nga rami aksioneve dhe mos menaxhimi i parave të mbetura apo parave të rrutura në trust. Prandaj nuk ka asnjë garancion që këto mjete do të mund të rriten. Kthimi i 20%-shit nga trusti do të afoqizon shumë ekonominë, do të afoqizon konsumin dhe do të rrit mundësinë që të kthehen në tregun e Kosovës edhe në buxhetin e Kosovës mbi 70 milion euro. Cila është mënyra më mirë e planifikimit për të filluar një biznes në kuadër të këshillave që na i sjell profesori i ndërmarrësisë Durim Hoxha, sonte na tregon më gjërësisht për planin e biznesit. Në momentin kur jemi përcaktuar definitivisht për idenë e biznesit, atëherë është koha që të dalim në hulumtime konkrete, formale. Pra, jo më të flasim për vlerësim para prak të arsyeshmërisë e idesë, po të ndërmarim hapa konkret në teren për të planifikuar fillimin dhe zhvillimin e biznesit tonë. Dhe në këtë kontekst, këtu ka disa çështje të cilat përdorim për të ndihmuar ndërmarrësit në këtë rrugtimin drejt rritjes dhe zhvillimit të biznesit. Ekziston çështja tradicionale, që nuk kupton hartimin e planit të biznesit, dhe çështja pak më jo konvencionale, e cila quhet Lean Startup. Sa i përket çështjes tradicionale të hartimit të planit të biznesit, duhet kuptuar që plani i biznesit është një dokument i shkruar, formal, i cili përmban objektivat e biznesit tonë, përmban metodën dhe rrugën si duhet të arritur deri te ato objektiva, përmban resurset e nevojshme për realizimin e këtyre objektivave dhe afatin kohor. Tek plani i biznesit, çdo ndërmarrës i ri do të ketë parasysh tri elemente kryesore. Në një, analizën e tregut, pra të hulumtoj konkretisht tregun lidhur me gatishmërinë e konsumatorëve për të blerë produktin ose shërbimin që planifikojmë ne ta plasojmë në treg. Kjo mund të bëhet në mënyra të ndryshme, qoftë në hulumtime kuantitative apo diskutimeve në focus group, për çka është më rëndësi është që patjetër duhet të testohet gatishmëria e konsumatorëve për të blerë produktin që ne planifikojmë ta hudhim në treg. Aspekti dytë në kuadër të çështjes tradicionale të planifikimit të biznesit është analiza konkurrencës. Çdo ndërmarrës i ri duhet ta di saktësisht se ku ndodhet konkurrenti i tij, çfarë produkte ka, çfarë shërbime, me çfarë çmimi dhe cili është dallimi mes produktit tonë të supozuar që do ta plasojmë në treg dhe produktit ekzistues që ndodhet në treg aktualisht. Dhe aspekti i tretë është aspekti financiar apo analizat financiare që duhet të na japin përgjigje neve se a ka biznesin në fund të veprimtarisë, në fund të një vjeçarit, dy vjeçarit apo tre vjeçarit, a do të ketë fitim apo humbje. Pra këtu po flasim për pasqyra të ndryshme financiare, po flasim për identifikimin e tyrave dhe dollarëve apo rrjedhës financiare dhe po flasim për bilancin e gjendjes dhe bilancin e suksesit, të cilat në javën vazhdim do të shpjegohen edhe ma detalisht. Pra, këto janë tri aspekte që e karakterizojnë procesin e hartimit të planit biznesit. Një gjë duhet pasur parasysh, dhe që jo çdo ndërmarrës ka aftësinë e domosdoshme dhe të nevojshme për të hartuar një plan biznesit. Çka duhet bërë ndërmarrësi i cili nuk ka aftësi për të hartuar një plan biznesit?
Në një, rekomandohet që të drejtohet konsulentëve të biznesit, të cilët me aftësinë e tyre, me përvojën e tyre, kanë bërë ndoshta me 10 plane të biznesit, mund të ndihmojnë ndërmarrësve të ri për të bërë hulumtimin dhe para përgatitjen më të mirë për të hyrë në treg. Elementi dytë ku ata mund të drejtohen janë qendrat për përkraje të biznesit, inkubatorët e ndryshëm të biznesit, të cilat mund të ndihmojnë ndërmarrësve të ri në para përgatitjen më të mirë për fillim të biznesit. Krejt në fund, ndërmarrës të ri mund të drejtohen pashtu dhe në platformën qeveritare të Ministrisë e Industrisë, që quhet platforma Biznesi Im, ku i kanë të gjitha udhëzimet, e kanë strukturën e gatshme të planit të biznesit, i kanë pyetjet orientuese, i kanë udhëzimet konkrete dhe aty mund të hyjnë dhe ta bëjnë planin e biznesit. Një gjë po ashtu është shumë e rëndësishme që dihet që nuk duhet tepruar me planifikim, sepse shohim tendenca të shumta që të shpenzohet një kohë dhe resurse të panevojshme në planifikim të tej zgjatur. Përderisa ne planifikojmë, ndoshta informatat që kemi marrë në fillim, pas 3-4 muaj ato vjetrohen. Kështu që planifikimi duhet të jetë i shkurt, konciz, i sakt dhe i bërë me dije përkatëse. Dhe metoda tjetër e planifikimit dhe rritjes së gatishmërisë të ndërmarrësve për të hyrë në treg është një metodë që thamë jo konvencionale, që quhet Lean Startup, që nënkupton zvoglimin e ciklit të planifikimit. Pra, kjo metodë në qendër e ka për shpejtimin e përgatitjes së ndërmarrësve të ri për të hyrë në treg. Fokusi është të eksperimentimi dhe jo atë shumë të planifikimi. Koncentrimi këtu është më shumë të reagimi konkret i konsumatorës, se sa të intuita jonë e mbledhur në përmjet perceptimive të konsumatorëve. Konkretisht, kjo metodë nënkupton që në afat sa më të shkurt, ndërmarrësit do të kalojnë nga ideja e biznesit tek një produkt fillestar. Dhe atë produkt fillestar pastaj ta plasoj në një treg shumë të kufizuar dhe ti presi reagimet e veta, reagimet e konsumatorëve. Pra, të presi se si konsumatorët reagojnë ndaj këtij produkti fillestar dhe natyrisht reagimet e konsumatorëve ti përdori për përmirësimin e produktit vetanak. Dhe ky cikël i interaksionit në mes të produktit fillestar dhe tregut të përsëritet disa herë derisa ndërmarrësit të jetë i bindur që ky është produkti final dhe pastaj të shkojë dhe të hyjë ta plasoj produktin në tregun e gjerë. Kjo ishte gjithçka që kemi planifikuar sonte për emisionin Startup. Faleminderit që na shikuat. Mirupafshim.